Edhe këtu i kemi këta dy zotri. Ku jemi tek ta dy, të ishte edhe një fjali me të afon kushtim, rock and rolli një mënyrë e ka inspiru një generat liderësh politik, si që është Obama, Barack Obama, për shkak të ati revolucionaritetit human. E jo revolucionit kuptimin po ashtu komunist, fjallës që nuk e përjashton dhunën edhe barbarin. Këtu e pasmi edhe Joe Biden edhe Angela Merkel. Joe Biden aktualisht prezident i Shtetet Bashkuara të Amerikës. Angela Merkel për shumë vite kancelare. Si do ti shpjegoje në raport me Kosovën? Shembull, Bideni aktualisht edhe kancelarja, vetëm shkurtimisht. Kancelarja Merkel natyrisht që në kohën e saj Gjermania ka bon, kanë ndihmu Kosovën dhe në kohën e saj Kosova ka shpall pavarësinë kombëtare 2008. Por Angela Merkel ka qenë shumë e fokusuar, do thot, në politikat lindore, Ostenpolitik, që thujnë gjermanët, dhe në një paqe të brisht me vendet e bashkimit sovjetik, përkasisht Federatën Ruse, dhe nuk është që në politikisht e kanë ndihmu shumë procesin në Kosovë, por me gjithat është legendare, do thot, është arkitekja e Gjermanisë moderne, edhe Bashkimit Evropian. Biden është njëri i shpisë. Njëri i shpisë? Është gardiani i shqiptarëve? Është gardiani i Kosovës dhe i shqiptarëve të Kosovës. Nëse ai është gardiani, ky zotëria që shkoi edhe që mund të kthehet, çka i bie? Me Donald Trump. Me zotin Trump, unë kam probleme nga pikpamja humane. Ky është një populist par excellence, është një miliarder populist, që nuk e din, nuk është intelektual në anë parë, por që në rast në Kosovës do thotë ka ditë që të mbroj të fituemen. Ato që njëherë ne e këmi fitu e ka mbroj. Kissingerit nuk po i referohem, sidomos të një veti, sepse po dalin probleme edhe me diplomaci. Të dalë edhe ta përmend edhe ta japim një nderim. Po besoj pajto është me mu, një nga intelektualet, edhe ndoshta, po e marë komparativisht, hajde se s'po e quaj kështu vlerë absolute, intelektuali dhe politikani më i madhë shqiptar në 100 vitet e fundit ndoshta, Ibrahim Rugova? Po, pa dyshim në kuptimin intelektual, Rugova par excellence, sepse pjesa e Shqipni,